Juve nga jini? Nga? Këte na, na, bo, na lagra, na spinaci? Ka cilumi i Vlorës? Nuk ka. Nuk ka për Vlonjatët? Nuk ka për Shqipërinë. Ka një temperament Vlonjatët. Dhe gjo, ullën kam kryqë. Edhe ullën kam Vlonjatët, ullën kam kryqë qilte. E kuptonë? Edhe nuk ka, nuk ka tre fjalë, dy fjalë. Po, jo. Ndryshe, tërgojnë vendin. Nusën e kam nga Labria. Vetë jam në Lumi Vlorës, jemi lab. 24 karatës. Jo, i thonë një kenge të bratit. Në ato malje me shkëmbenje, kur rritet bredhi për rrenjë. E mërë vesh? Pasë dhe, në Lumi Vlorës. Dilo Lumi Vlorës, dilë me barjak. Më je solisur si nuse me duvak. Ka si Lumi Vlorës? Nuk ka. Nuk ka për Vlonjatët? Nuk ka për Shqipërinë. Ke kaluar në njërë tani? Kam kaluar. E ke parë që mbrekulli është? Perëndimi është më i bukur në çdo vend të Shqipërisë, perëndimi më i bukur është në Vlorë. Bravo! Tani çka kërkoni? Urdhëroni që të përgjigjem. Tani më trego pak nusën nga Vlora e ke marrë? Nusën e kam në Labria. Labria? Po. Nusën e kam nga Labria. Vetë jam në Lumi Vlorës, jemi lab. 24 karatës. Urdhërone. Tani qa do? Tjetër. Ha. Sa krenar ju kam bërë fëmijët e ju? A, shumë. Shumë fare. Kam punuar për dy fëmijët që i kam të mrekullueshëm. Kam vuajtë qik. U kam dhe në shkollë dhe lartë, po më kanë deruar, fëmija është pasyre prindit. Fëmija është pasyre prindit dhe prindit është pasyre fëmijës. Vare si si edukon. A dhe kështu që... Nuk jam bërë... Jo, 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 varet fëmija, varet se si qa edukimi merë. Që nga i vogël e deri se ne në libri themi po bëqen kulishi u bëqen edhe nuk është goditur me edukim të ha dhe ty edhe mua themi neve librit por unë jam shumë krenar dy fëmijë me shkollë të lartë kanë qenë të shkëlqyer një gotë gotën e kanë martuar dhe është me kanë mbaruar shkollë të lartë fakultet ekonomik punon në një firmë zëzëriane. Djali ka marrua shkollën e lartë. E kam patu futbolist në Superligën. Ka qenë lojtar i ekipit të moshave të kombëtares. Marroj shkollën e lartë. Si kam frikë sunat nga Vlora? A, dhe gjo. Ka një temperament Vlonjatët. Dhe gjo, ullën kam kryqë. Edhe ullën kam Vlonjatët, ullën kam kryqë qilte. E kuptonë? Edhe nuk ka tre fjalë, dy fjalë. Po, jo. Ndryshe, tërgojnë vendin. Juve nga jini? Nga? Këte na, na, bo, na lagra, na spinaci? Nga?